On this day. 31 tetor 1929 ka lindur Bud Spencer, aktor i njohur dhe shumë i dashur italian, i famshëm edhe në Shqipëri. 1922 lindi politikani i famshëm për bashkimin e Kambodxhës, Norodom Sihanouk. 1969 është viti i lindjes së kompozitorit amerikan Mitch Harris. 31 tetor 1963 ka lindur Dermot Mulroney, aktor i famshëm amerikan Hollywood. 1942 është viti i lindjes së David Ogden Stiers, aktor amerikan. Sot ka ditë lindje dhe aktori amerikan Lee Grant, ajo lindi më 31 tetor 1926. Në vitin 1946 lindi Norman Loft, aktor anglez. Sot ka ditë lindjen edhe Willow Smith, këngëtarja, aktoria dhe kërcimtarja amerikane, lindi më 31 tetor të vitit 2000. 1925 ka lindur Robin Moore, shkrimtar amerikan. 1876 lindi Georges Barrère, muzikant francez. Sot është edhe lindja e Herman Van Rompuy, politikan belg i Bashkimit Evropian. Ai lindi më 31 tetor 1947. Po në 31 tetor, por në vitin 1963 ka lindur Rob Schneider, aktor amerikan. On this day.